121 shteta së afgan kanë mbërritur në rinas në orët e para të mëngjesit të sotëm për të akomoduar më pas në masat e larta sigurie në dy struktura hoteliere për gjatë vijës bregdetare. 60 është numri tyre në secilin prej dy resorteve luksoze ku po qëndrojnë. Në hyrje të këtyre strukturave qëndron nga një autoambulancë. Të ardhurit po trajtohen nga një grup mjekësh gjerman ku nuk mungojnë edhe psikologët. I gjithë territori këtyre dy resorteve luksoze është i rrethuar me forca të shumta policie për të garantuar sigurinë. Gjithashtu, ata do të monitorojnë 24 orë nga efektivë të policisë së shtetit si dhe kompani private sigurimi, ndërkohë që helikopterët ushtarak po mbajnë zonën në monitorim. Nuk ka ende një afat zyrtar për qëndrimin e shtetasve afgan në vendin tonë, por ata nuk do të kenë kontakt me persona të tjerë pasi do të qëndrojnë brenda perimetrit që është vendosur. Në këto ambiente janë njëkohësisht edhe përkthyesit. Ndërkaq, pritet që të lirohen struktura të tjera hoteliere në Durrës, që aktualisht janë me pushues, të cilat do të vendosen më pas në dispozicion të afganëve që do të vinë në vijim.